Në Shqipëri duhet të kthehet besimi tek drejtësia dhe kjo është arsyeja kryesore se pse të rinjt kërkojnë të largohen nga Shqipëria. Kështu u shpreh ambasadorja çeke në Shqipëri, Branislava Tomasova, gjatë tryezës së rrumbullakëve për reformën në drejtësi që u zhvillua në Shkodër. Reformimi i sistemit të drejtësisë është kusht kryesor për hapjen e negociatave të BE-s me Shqipërinë. E megjithatë, qëllimi në vetvete i kësaj reforme nuk është përmbushja e kushtit të BE-s për dhënien e një tjetër çmimi Shqipërisë në rrugën e saj të integrimit në BE. Qëllimi është themelimi një sistemi funksional të gjyqësorit, ku ndërhyrjet politike apo të tjera nuk do të jenë të mundura. Qëllimi është themelimi një sistemi në të cilin prokurorët dhe gjyqtarët jo efikas, jo profesionistë dhe të korruptuar nuk do të lejohen të punojnë më. Qëllimi është që qytetarët shqiptar dhe investitorët e huaj të fitojnë besimin ndaj sistemit të drejtësisë. Ekziston nevoja që ky proces të fillojë sa më shpejt të jetë mundur, pasi vendi është duke humbur shumë para për shkak të sistemit jo funksional të drejtësisë. Kjo me siguri është edhe një nga arsyet se pse të rinj shqiptar shprehin mendimin për të jetuar më mirë diku tjetër se sa në vendin e tyre, siç tregojnë edhe sondazhet e fundit. Gjyqtarët dhe prokurorët e korruptuar duhet të largohen nga sistemi, tha ambasadorja çeke, ndërsa i kërkoi forcave politike që dëgjojnë kompromisin për këtë reformë pas opinionit të Komisionit të Venecias që pritet të vijë në dhjetor. Duke e ndjekur Shqipërinë nga afër gjatë gjithë misionit tim këtu, për pothuaj 4 vjet, unë duhet të përgëzoj të gjithë punën teknike të bërë në reformën në drejtësi vetëm gjatë vitit të kaluar. Gjyqtarët dhe prokurorët e korruptuar dhe jo profesionistë do të duhet të largohen nga sistemi. Unë jam e vetëdijshme se partitë politike nuk ndajnë pikpamje të njëjta në lidhje me disa elemente reformës, por unë shpresoj se opinioni i lëshuar nga Komisioni Venecias së bashku me konsultimet aktuale do të krijojë një bazë solide për kompromis. Është i qartë se pas reformës në drejtësi nuk do të ketë progres të mëtejshëm në integrimin në BE të Shqipërisë, edhe është i qartë se gjithë klasa politike mban të njëjtën përgjegjësi për të, para bashkësisë ndërkombëtare dhe kryesisht para qytetarëve të saj. Edhe ambasadorja çeke është në të njëjtën linjë me përfaqësuesit e tjerë diplomatik apo ekspertët në lidhje me reformën në drejtësi, e cila ndodhet ende në fazën e konsultimeve.